argumentimi që bën Departamenti i Shtetit lidhet me korrupsionin. Pra nuk lidhet as me, po themi, qëndrime dhe retorika anti-amerikane, apo me pretendimin në thonjza patriotik të saliberisë, sepse është duke më nduar që gjithë këtë që ka ndodhur ta lidh me patriotizmin. Që është pavën, domthonë, sillet Berisha sigur është ky që ka mbrojtur Kosovën nga mundësia ndryshimit të kufive, që është një gjë qesharake. Në fakt, ai ishte i pari doon që u artikuloi, shqiptoi publikisht. Kam artikuluar shumë veta. Ajo ka qenë një lojë politike. E para njërë ka qenë, për mua, një lojë politike për të fituar vota në Kosovë. Edhe, beso e kuptojmë shumë mirë që pse u bën zgjedhje e parakoshme në Kosovë. U bën një dorë heqje, etjerë, etjerë, edhe u luftua shumë me këtë tezë, me shpresën se do fitoshin vota, por nuk u fituan vota. Se s'dua të përmend njerëz tani, se nuk shkon. Përgjithsisht nuk është e udhës që ne të flasim për personazhe dhe politikës kosovare, sepse në fund fundit ata janë njerëz. Ju po thoni për Zotin Haradinaj, por ndërkohë më i zëshmi në Prishtinë ishte Albin Kurti dhe ai doon pati një rezultat plebishitar. Jo, nuk bëj asnjë koment për asnjë nga ata, por unë mendoj që ajo ishte një lojë për vota, edhe kjo përpjekje tani që të fitosh aspekt moral, e të cilësh si viktimë e Departamentit të Shtetit, sepse ti je për shqiptarizmin, më duket që është një përpjekje e para njësh e dëshpëruar, është e dëshpëruar, se kjo lidhet me korrupsionin.